The Shikoi vs Demon é dyshit. Jemi te pjesa e puzzle nëntës. Admire një ripid, dyer, kur ai dhe shërbej vetëm thjesht për lëvizjen e saj. Ku brënda saj të ketë një move forward. Atëre po marim një move forward dhe po e bëj e vendosim atëre. Sire ka për të bërë këtë gjë. Atëre ka për të bërë 3 herë. Pra ka për të ecur, move forward, 3 herë. Ndërkohë, në këtë moment ai bie murit. Dhe ne duhet që ne ta kthejmë atë. Kur do ta kthejmë? Do ta kthejmë ose nga e majta ose nga e djatha. Shikoni pozicionin e tyre. Atëre po e kthejmë nga e djatha, por nëse ne e vendosim këtu, do thotë që çfarë është? Do thotë që ecën përpara dhe kthehet djathas. Atëre duhet që ajo turn right duhet jashtë ciklit të dytë. Atëre, ecën, pa do ecë si ka për të ecër 2 herë, u kthye, më pas bëhet repeat-i tjetër, pra i cikli tjetër, dhe shkon. Këto lloj ciklesh quhen cikël brenda cikël, ku cikli i madh është cikli që ne kemi selektuar nga 0 deri tek 2-shi, kurse cikli i vogël është cikli i ecjeve të saj. Pra nga 0 deri tek 1-shi, pra 0 dhe 1-shi do marrim vlerat, ai ka për të ecur gjithkohës. Momentin që ia shkon ose count shkon 2, atëherë ai duhet të kthehet djathtas. Jemi përsëri në këtë situatë. Atëherë çfarë do bëjmë? Le të marrim një while, para repeat. Dhe ai të ka për të ecur përpara gjithkohës. Le ta shikojmë pak kodin e tij. Pra, while, thret një funksion, i thot, ti nuk e përfunduar, përderisa ti nuk e përfunduar, ti thjesht ecë për para. Katër javë. Run. Kjo do përfundoj kur personi ka për të shkuar deri tek personi. Okej. Le të kalojmë te pasdi 11. Pra, përsëri jemi brenda një repeat. Pra, në këtë rast jemi në while, pra ndërkohë ne nuk kemi shkuar, pra ose nuk kemi përfunduar, ti bëj këtë gjë. Dhe çfarë duhet të bëjë ai? Ai thjesht duhet të eci përpara, e të themi të eci move forward, por këtë move forward sa herë do eci? Ka për të ecur 2 herë. Atëre, le ta provojmë pak. Ecën, ndalon, ndërkohë i bie murit. Do duhet që ne ta kthejmë, atëre ta kthejmë. Atëre, e shikojmë një herë dhe kthehet. Do thotë që çfarë duhet? Duhet që ne brenda një while duhet të ecë 2 herë, move forward 2 herë dhe mbas të kthehet majtas. Këtë situatë kemi zgjidhur tashmë. Pra ecën, kthehet majtas dhe këtë gjë ai e bën deri në fund, deri kur? Deri s'ka mbërritur akoma. Pra deri kur funksionin. Shikoni kodin. Pra kemi while, thret një funksion që ti nuk e përfunduar akoma, dhe ky funksion është true, dhe më pas ai thret tre funksionet e tjera që ecën 2 herë përpara dhe më pas kthehet majtas. While ekzekutohet momentin që ai është true, se momentin që është false, ai del nga cikli.